ndimet që këta kanë dhënë, të cilët rezultojnë, këto personazhe, këto gjyqtarë, prokurorë, rezultojnë të kenë shkelur betimin e tyre, të hetohen dhe të gjitha vendimet që kanë dhënë, sepse ne jemi ulur dhe kemi folur për jo pak personazhe të botës krimit, të cilëve ose ju janë lehtësuar vendimet, ose kanë dalë nga kalojnë qelit në mënyrë krejt të pa precedent, pra duke mos përfunduar dënimin e tyre, duke munguar provat, për shumë në kishim rastin e Suel Çelës, të përplasjes që kishte me nëndrejtojnë apo shefin e krimeve, çfarë ka qenë Gjergjë Shafi në atë kohë në Elbasan, Poli, ku në nëndrejtor, po, në gjukatën e krimeve të rënda në atë kohë, humbën si ditë dhe humbën materialet që shka qoj pastaj në pushimin e çështjes dhe në nxjerrjen të pafajshëm të një personazhi që sot na del, që pas ka qenë kokë një grupi kriminal që na del me fakte, sepse ne kemi folur e sërfolur, dhe sa personazhe të tjerë të botës krimit janë trajtuar në këtë mënyrë nga gjyqtar, sidomos të gjykatave të shkallëve të para, në përrethe e në përqarqe, duke mos marrë kurrë atë që kanë kryer, pra dënimin për veprën penale që kanë kryer. Dhe unë besoj shumë që të gjitha vendimet do të rishikohen, po vajalli ku do të shkojnë pastaj kur të rishikohen këto vendime. Nga emrat të cilve u janë dhënë masat, 18 arrest me burg, cilin do ndaleshe të komentoje, Aida, që nga Suel Çela, që okej, është thënë stërthën, pajtime Fetau është emri për cilin janë dalur më shumë, të gjithë kam vënë re, ditën e djeshme, portale, media, ku do? Komentoj edhe Poli për vendimet që ka dhënë, në një dosje tjetër, pajtime Fetau dilte se si kishtë ndërhyrë. Pra, qëfar bënte pajtimja? Lehtësonte, shpesh herë, edhe akuzat që rëndonin mbi antarët e grupit të Suel Çelës, e nga ana tjetër, rëndonte kundërshtarët. Pra, ndimonte jo vetëm këta, jo vetëm në mënyrën që ti lehtësoj. Por rëndonte të tjerët? Por rëndonte të tjerët. Ka bërë dikush denoncime të këti lloj më përpara, apo thjesht është zhvulluar e gjithë kjo nga Sky? Në mos gaboj, është një masë dytë kjo që merret për pajtimin. Po. Pra kjo është masë arrest me burg, sepse më herët kishte një masë arrest shtëpie. Në mos gaboj, arrest shtëpie. Po. Ashtu sikurse edhe shefi i krimeve të komisariatit numër 6, Dedan Gjoni, i cili del edhe në këtë dosje ku gjithashtu jepte informacione për grupin kriminal të Suel Çelës. Nuk dihet deri në çpikë janë dhënë informacionet, sepse ende nuk kemi lexuar detajet nga dosja, por megjithatë të paktën në njoftimin e SPAK thuhej që ndihmonte grupin kriminal me informacione të rëndësishme sa i takon hetimeve policore, ndoshta pse jo dhe operacionet që janë bërë her pas here në Elbasan dhe kanë dështuar, sepse duhet thënë dhe duhet dështuar se ka pasur rrjedhje informacioni, pra është qartë. Duhet theksuar që Suel Çela është shpallur në kërkim në kuadër të operacionit Plumbi i Art pas dëshmisë së dhënë nga i penduari i drejtësisë Nureddin Dumani, dhe asnjëherë Suel Çela nuk është gjetur në qytetin e Elbasanit apo në territorin e Republikës së Shqipërisë, ashtu sikur se edhe shumë personazhe të tjera të tjerë të njohur të botës krimit që falë kësaj rrjedhje, për fat të keq, informacionin nga zyrtarët lartë të policisë apo të drejtësisë, kanë mundur të shpëtojnë më së miri. Një emër tjetër aty është edhe Prek Kodra në Muzgaboj, i cili ishte personi, një snajperist shumë i mirë. Që do godiste Albin Kurtin? Që do godiste dhe Albin Kurtin, për këtë, po. Për një nga snajperistët, Prek Kodra. Nga ana tjetër, ajo që vëmre në këtë operacion, kemi sërish, ashtu si shkishim tek Metamorfoza 1, Plum Gjokën, investitorin strategjik, kemi dhe këtu një biznesmen, Marcel Shegën, apo Bujar Shegën, i njohur ndryshe, që të paktën në njoftimin e prokurorisë posaçme, dyshohet se pastron të parat e grupit kriminal, por i përfshirë edhe në palishmërit të tjera të aktivitetit që kishte kjo grup. Zoti Bregu, ju të cilat emra do të ndaleshit? Ju bërin do njëri për shtypje përveç pajtime Fetaut? Po, në fakt ishin ty gjyqtar nga gjykata e Elbasanit, zotria kështë e qenë dhe ish kryetar i gjykatës, këta ishin, do më thënë, përfajsusit e organeve të shtetit, përfajsusit e shtetit, që janë dy gjyqtar dhe një shef komisariati, këta ishin personat e parë të cilat mua më bënë përshtypje, dhe personi tjetër është biznesmeni, ndërtusi,